Javën e ardhshme pritet të nënshkruhet kontrata mes komunës dhe firmave fituese për projektin Kapital Bashkimi Qytetit. Ky tender i cili u fitua nga firmat Ferizajase Lindi SHPK dhe Bardhi SHPK, u tha se tashmë i ka kryer të gjithat procedurat e prokurimit, përfshirë edhe fatin e ankesave. Udhëheqësi i zyrës së prokurimit në Ferizaj, Fehmi Reka, tregoj se projekti i prezentuar me vlerën rreth 6 milion euro, u fitua me rreth 2 milion euro më pak. Kriteri ka qenë çmimi më i lirë, ka pas interesim të kompanive për këtë projekt, kanë ofertuar 5 kompani, gjithësisht konsorciume, se ka qenë projekt kapital shumë i madhë, për të plëcuar kriteret e tyre është dashur që të bashkuen kompani dhe të bëjnë konsorciume. 5 kompani, do më dhënë konsorciume, kanë konkuruar, oferta ma e lirë ka qenë dikun 3.900.000 euro, fitues është shpallur konsorciumi Linda SHPK dhe Bardhi SHPK. Që të dyja nga Ferizaj? Të dyja nga Ferizaj. Vlera e konsorciumit fitues është 4.030.000 euro. Ka pasur ankesa? Për këtë projekt ka pas një ankesë, mirë po organi shqyrtues i prokurimit ka vendosur ne të vazhdojmë procedurën e prokurimit më tejme. Jo vetëm për këtë tender, në shumicën e rasteve, kur pushteti ofron projekte kapitale me vlerat të larta, firmat vendore konkurojnë me vlera më të ulta. Kjo nuk po i pëlqen as drejtorit të infrastrukturës Arbër Bytyqit, pasi që si pas ti, kësisoj po rriten ndyshimet për punë jo cilësore. Problematik në komunën e Ferizajit, jo vetëm të ky projekt, po thuaj se të gjitha projektet është çmimet e lira me të cilat ofertojnë kompanit në komunën e Ferizajit. Kjo është një problematik në vete, unë kam takuar pothuajse të gjithë kompani që vinë nga komuna e Ferizajit dhe që kam punë në komunën e Ferizajit, ju kam bërë të qartë që çmimet që ofertojnë duhet të jenë reale, pasi që ne nuk do të tolerojmë punimet në teren të ngjecim për shkak se ata kanë ofertuar me çmime jo korrekte. Ne cilësia e projekte nuk do të negocohet në asnjë formë, përgjegjësia për realizimin e atyre projekte do të bie mbi operatorët dhe ata do të jenë të detyruar të bëjnë të gjitha punët ashtu siç i kanë në paramos në kontratë dhe në shkruar me komunën e Ferizajit. Projekti Bashkimi Qytetit është njëri ndër projektet kryesore të premtimeve elektorale të kryetarit komunës së Ferizajit Agim Aliu. Ky investim, që vlerën më të madhe të financimit e ka nga qeveria Kosovës, përfshin rrugën Ahmet Kaçiku, nën kalimin aktual e deri tek rruga siç e njohim të gjithë e Loçkës.